Për presidentin Ilir Meta që ka thirrur popullin shqiptar në një beslidhje të dytë më 2 mars, pranë vera po afron. Ky mesazh është përndar nga Meta ndërsa fton popullin në bulevard, me një kuptim tjetër nga thjesht ai afrimi të njëstine. Ky term në fakt i referohet ngritjes së popujve në disa vende arabe, kundër diktatorëve shtypës që nuk lejonin demokracinë në vendet e tyre, duke ja posuar pushtetin pasardhësve. Pranvera arabe disa herë është referuar nga opozita shqiptare, ndërsa kanë qenë duke protestuar, por tani me sa duket po huazohet nga presidenti Meta, që është i pari në postin e tij që do të zhvillojë një protest kundër asaj që ai e quan ngrushteti. Në këtë foto që ka shpërndar në rrjetin social Facebook, ai shkruan pikërisht këtë mesazh: Pranvera po afron. Në një mesazh të dytë, ai ka sjell momentin e betimit si president në datën 24 korrik 2017, me dorën mbi kushtetut, që tani thotë se është rrezikuar prej Partisë Socialiste, që zgjodhi atë në krye të shtetit. Në manifestimin historik të 2 marsit, ju ftoj të gjithëve të përmbahemi vetëm këtyre mesazheve: për kushtetutën, për Shqipërinë, jo grushtit të shtetit, jo shpopullimit, të gjithë të barabartë para ligjit. Dhe me qënë se imi këthyrë 30 vjetë pas, le ta dëgjojë gjithë bota mesajin e Shqiponjave, liri, demokraci, e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Kjo, thot Meta, është fotografia jetës e ti, ndërsa prej qytetarve, kërkon që në 2 mars të bëjnë bulevardin dëshmorët e kombit, kuqezi.